Një dokument i vitit 1949 që ruhej në arkivin e shtetit zbulon portretin e një sigurimsi të dhunshëm e imoral. Struktura ku punonjësit e sigurimit faleshin për të mirën e të keq ishte kupola më e lartë e regjimit të Enver Hoxhës dhe të besuarit e tij në Komitetin Qendror. Përveç letrave, raporteve informative dhe informacioneve që punonjësit e sigurimit dërgonin në Komitetin Qendror të PPSH-s, edhe autokritikat e tyre nuk ishin të pakta. Në to mund të mësosh të fshetat e tyre të errta që ata ja tregonin drejt për drejt partisë. Njëri prej tyre ishte një grek, Jonas Seydullai, i cili kishte nisur aktivitetin e tij në strukturat e sigurimit dhe e përdorte pushtetin që jepte detyra në mënyrën më kriminale, duke tronditur viktimat që ai i cilësonte kundërshtar të regjimit. Në një letër të tij dërguar Komitetit Qendror ai shkruan: "Jam pak imoral. Kam rrahur një grua me urdhër të përgjegjësit tim të kufirit, nën Toger Nikola Andreut, mbasi këtyre ishte arratisur nipi nga ushtria dhe i kam mbajtur arrestuar 3 ditë."